Samo femija, nema tane uru. Si që janë vënë djeni dita fundit, është bë një relacion nga ana e të gjithë nga specialistët e autoritetit të dërguar shqiptar për të evidentuar të gjitha problematikat në urat në inventar. Konkretisht, një nga urat problematike është edhe ura e Leklit dhe ura e Dragutit për shkak të kohës të madhe që kanë në përdorim dhe por në anë autoritetet rrugore shqiptare është parashikuar një projekt, një studim projektim për të dyja këto ura, për të dubluar dhe për të ndërtuar dyra. Kur mund të pritet ndërhyrja? Brenda një kohe të shkurtër besoj se do mbaroj faza e projektimit, e procedurave të prokurimit për fazën e projektimit. Në hyrjet të të dy urave, të urës të Leklit dhe urës të Dragutit, në anë autoritetet rrugore shqiptare janë vendosur tabela kufizuese tonazhi, gjithashtu dhe në urën e Dragutit janë vendosur edhe sinjalistika mënyrës të përdorimit të kësaj ure. Tonazhi maksimal i lejuar është 20 ton, po në këto ura kalojnë edhe automjetet mbi këtë tonazh, gjë që bën të rrezikohet dhe më shumë përdorimi i urës. Gjithashtu i bëj thirrje përdorusve të këtyre urave që të respektojnë sinjalistikën në hyrje dhe në dalje të tyre.